Arkipelagët japonezë të sotëm thonin që njerëzit kanë jetuar 40.000 vite më parë, dhe skajet e ndjekura ishin zgjedhur nga lëvizjet më të mira, dhe kjo periudhë u thërrit si epoka kulnajore. Në verilindje, bregdetet dhe ishujt japoneze u ndanë në dy pjesë. Wow, çfarë pamje madhështore! Po e shikoj një ndryqim kaq të madh të atij çatalli. Në fakt ai është një elefant gnoma. Po çfarë do të thuash me këtë, Whis? Atëherë ky mund të ishte armiku më i fortë për njerëzit në këtë epokë. Vërtet? Po i hedhim një sy atij pra. Hey Goku! Në atë kohë, njerëzit pëlqenin elefantin gnoma dhe fytyrën Otsu për te arkipelagëve japoneze. Populli paleolitik po emigronin ndërsa gjuanin me tofu, pra mjetet të bëra prej guri. Ishte dhe periudha Jomon rreth 13.000 vite më parë, që supozohet të jetë 2500 vite më parë sipas informacioneve. Njerëzit filluan të bënin gjueti dhe të mblidhnin gjërat gjithashtu, dhe jetonin në të njëjtin vend për shumë vite. Rreth shekullit 4 para lindjes së Krishtit ose deri në gjysmën e shekullit 3 ishte periudha Yayoi. A ishte mundshme të shisje gjitha këto oriz falulëzimit që kishte edhe kultivimit si një rezultat midis boshllëkut dhe pasurisë që mund të ishte krijuar dhe konkurenca për ujë në përvende dhe ndote. Fshatet të tjera në krye ishin dhe fshatet të forta ishin bashkuar së bashku për të bërë një vend i madh dhe që synimet e tyre të përmbushnin. Pas shekullit 1 pas Krishtit, kur më shumë se 100 vite luftuan egërshe dhe njerëzit kërkonin mbështetje, ishte një thirrje shumë e madhe për ulur që mund të dëgjonte zëri i Perëndisë. Por, të mos harrojmë që edhe më në fund betejë u vendos dhe shumë vende ishin të unifikuar gjithashtu.